E tani pyetja nuk shtrohet më çfarë do bëj opozita. Kto që është çfarë do bëni ju? Se përderisa pretendoni duhet të keni një aksion politik normalisht. Tani pyetja është kjo, çfarë do bëjnë gazetarët, intelektualët, qytetarët, opozita? Tani është pyetja çfarë do bëjmë të gjithë bashkë, sepse mos hapja negociatave. Po fakti që nuk e bëjnë kur janë kaq të pakënaqur zoti Balliu, çfarë do të thotë? Do të thotë që nuk kanë besim tek opozita apo jo? Nuk mendoj që, më fal, unë mendoj që, ndaj pyes, alternativa. Unë mendoj që qytetarët shqiptar i besuan këtë opozit kur 85% e tyre i thanë jo votimeve moniste të Edi Ramës. Sipas shifrave tuaja, se Rama nuk thot këtë. Po ku ti nxjerrë shifrat se kanë ja 2 muaj nuk del KQZ-ja akoma. 7 orë nxorri votat Kosova. Ti nxjerrë se ka 2 muaj, 3 muaj që nuk nxjerr një shifër të saktë. 3 muaj KQZ-ja nuk nxjerr një shifër të saktë. Tani edhe një herë po ju them. Sot është çështja çfarë do bëjmë gjithë bashkë. Për sa i përket aksionit të opozitës, është kjo opozit i cila i jo vetëm i bindi, po i vërtetoi dhe i faktoi të gjithë njerëzve të cilët dje dyshonin për drogën, dje dyshonin për Valdrinin, dje dyshonin për Kajmangun, dhe sot të gjithë janë të bindur se që ky njeri dhe kjo qeveri e ka kriter krimin dhe ka kriter drogën. Dhe këtë gjë e faktoi dhe e provoi kur Europa i tha Rama ik. Që të insistoj për të patur një përgjigje të drejtë për drejtë. Si do ta shfrytëzoni këtë bindje dhe këtë zhgënjim të shqiptarëve? Aksioni i opozitës, mendoj unë, ka qenë deri tani teti fort, një aksion me përballje të jashtëzakonshme, me sakrifica të jashtëzakonshme të opozitës për interesat tona kombëtare, dhe ne as nuk kemi në plan të stepim të bëjmë një hap pas, ne kemi vetëm plan të bëjmë hapa përpara. Edi Rama bën mirë të dorëhiqet, në të kundër do të hiqet. Si? Me të gjitha mjetet dhe mënyrat që njeh bota demokratike, njësoj si që janë hequr diktator të tjerë, njësoj si që janë hequr kryeministra të tjerë të korruptuar. Ka nisur bisedimet brenda strukturave të Partisë Demokratike, zoti Balliu, për hapin e radhës, dhe flasin për hapa konkret të radhës, çfarë do të bëni? E para, e gjithë Partia Demokratike është tetë e konsoliduar tani më dhe tetë e qartë, tetë e bashkuar, më e bashkuar se kur më parë, në bindjen e saj për një aksion politik në terren dhe gjithkund dhe mbi të gjitha bisedimet tona me aleatët tonë ndërkombëtar për zgjidhjen e kësaj krize politike, shoqërore, po mbi të gjitha ekonomike. Do rifilloni protestat apo do synoni tryez negociatash? Tryez negociatash me kë? Dialogu, me Ramën. E para, ne kemi, neve kemi nxjerrë një draft. Dhe s'ka asnjë propozim mbrapa dhe ndaj kryetari Lulzim Basha është shumë i gjatë. Ose plotsoj ose hap kraun, se ndonjë propozim nuk ka. Vetmi parti e cilë...